Një operacion masiv antidrog kundër mafjas kalabrezë dhe trafiku të drogës të drejtuar për e saj është zhvilluar këtë të ente në Itali shtetet e bashkuara Spajn dhe Ulandë. Lajmin e bëjnë të ditur mediat italiane si pas të cilave nga etimet e koordinuara nga Prokuroria Antimafjas, të njësura në vitin 2008 kanë përfunduar në pranga në total 20 persona. Droga dërgojë nga Amerika Latine dhe është qëndrore për në Kalabri, që si pas e tu është në kontrolin e plot të klaneve. Ndërkohë prokurorët amerikanë në New York kanë kërkuar mbajtje në paraborgim për shumicën e personave të arrestuar në operacionin antidrogës në këtë qytet. Si pas Departamentit Amerikan të drejtsis, kjo rjetë në dërkomtari drogës drejtojnë nga shqiptar me banim në shtetet e bashkuara, Kanada dhe Europë. Nëse shpallën fajtor të rekreret e dyshuar të rjetit, Gjavit tha që Arif Kurti dhe Gjevelim Berisha përballen me një dënim minimal për 25 vite shose burg për jetë. Nërko 270 kg droge lojt marjuan janë sekwestruar nga policia e brindisit në Italië, nërse në pranga ka rënë një shtetas shqiptar. Droga është gjetur e paketuar nga autoritetet doganore në anjen shpirti i jonit që kishtë zbarkuar në brigjet italiane nga Vlora.